është tregues nuk disiplinon asnjëherë biznesin. Gjova ose penaliteti e penalizon atë duke i thuar drejt falimentit. Unë nuk jam kur ose nuk mendoj se edhe profesionistët si unë nuk e përkrahin variantin e penalizimit të subjekteve. Subjektet ose biznesi mund të edukohet, ka forma të tjera. Kemi vende perëndimore ose edhe vende fqinje që mund të marrim shembuj dhe asësi nuk e mendoj asnjëherë që rritja e penaliteteve për më tepër me një administrat të kontestuar nga të gjithë aktorë të tregut do të qonte në përmirësimin e klimës biznesit. Unë mendoj se rritja masave administrative është rritja e këtyre penaliteteve është dhe me thënë përkeqëson ndjeshëm klimën e biznesit dhe... Leta quajmë një hajdutëri të përligjur, zotit Tobli. Një kuriozitet fundit se ne vdesim për të krahasuar me Europën, me Amerikën, po a mund na jepni një krahasim ndoshta me Kosovën ose në një shtet tjetër që ta shohim në shifra se sa paradoksale është kjo? Unë të t'jap një krahasim të saktë nuk kam mundësi sepse nuk kam statistika 100%, por di të them që në bazë të gjithë treguesve që raportohen nga agjenci prestigjioze në Kosovë është klima e biznesit më mirë se sa në vendin tonë. Do të thotë një biznes që vjen nga Italia orientohet ose është më i orientuar të shkoj drejt Kosovës e sa drejt Shqipërisë. Në fakt, kjo sjell një, për të gjithë ekonomistët që ose për të gjithë ata që e kuptojnë, sjell një deficit në bilancën e pagesave, në investimet e huaja direkte, janë një nevoj, po themi, jetike për Shqipërinë, ndërkohë që biznesi vogël akoma nuk ka ngritë krye dhe nuk po zhvillohet si që duhet, po themi krasimisht me vende rajonit. Natyrisht që këto ndryshime janë një barë madhe mbi biznesin dhe përkeqësojnë klimën dhe orientojnë investitorët rajonal ose edhe më gjerë të drejtohen drejt vendeve si Mali, Zi ose Kosova ose edhe Maqedonia duke anashkaluar Shqipërinë.